بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تندروار edhe shikus edhe dëgjus në vend dhe jashtë vendit në diaspor, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Me kërkesën që në është bërë pare dy jave që të flasim për dhëndrin e Muhammedit alaihi salatu wa salam, burrin e Fatimës radiallahu anhuma dhe nikosisht djali i agjes apo i migjes së Resulullahit sallallahu alaihi wa salam, Aliu, i biri e Ebi Talibit radiallahu anhu. Me qenë se ky është sahabiu më radh i katërt prej khulefave, prej khalifeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na sot kem fillu, po fillojmë prej të katërtit, e ndoshta kishtë qenë më mirë me fillu të i pari, pra të Ebu Bekri, pastaj me kalua të Omeri, Othmani, Osmani, e pastaj të Aliu. Mirë, po masi që është bon kërkesa për e dyjave që të folim për Aliu në radiallahu anhu, sot dhe të folim për Aliun radiallahu anhu, Allah i qofti knaqën për e ti vë kërrem Allahu veqa, e pastaj insha Allahu ta'ala takimet tjera, por edhe tjera, dhe të flasim me siguri edhe për Ebu Bekrin, Umerin, Osmanin, por edhe nikosisht për Amr Abdulazizin, insha Allahu ta'ala. Një biografi të shkurtër për këtë sahabi. Sahabi, do më thonë, shoku i Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Trimi i këti ümmetit. Ali ibn Ebi Talib radiallahu anhu, i cili ka lindur para ardhjes e profetnis 10 vite. Do më thonë, profetnia apo pejgamberlëku që i ka ardhur Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam në moshën 40 apo 40 vjeqare, Ali radiallahu anhu ka lindur kur ishte pejgamberi 30 vjeqar, sepse 10 vite para profetnis. Ka diku transmitime që kanë qenë ndoshta 8 vite, ndoshta 9 vite, ma e sakta prej ty në është si pas historianve të historisë islame, se Aliu radiallahu anhu ka lindur 10 vite para ardhjes e Muhammedit aleyhi salatu wassalam. Edhe konsiderohet i pari që ka pranuar islamin prej fëmijëve. Me qenë se me siguri të gjithë e dini, prej mashkujve të moshuar, i pari që ka pranuar fen islama është Ebu Bekrin Siddiq radiallahu anhu, kurse prej femrave është Khatijja radiallahu anha, gruja pejgamberit alayhi salatu wassalam, kurse prej fëmijëve është Ali ibn Ebi Talib radiallahu ta'ala anhu. Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot Ali radiallahu anhu, amma tërda an të kune minni bimenzilet i Harun min Musa. O Ali, shkaku i kësaj thonje që i ka thonë pejgamberi, o Ali, duesh me qenë bashk me mua si kur që ka qenë Haruni në pozit, Haruni me Musën, pra Musa pejgamber, edhe Haruni pejgamber zëvend si Musës. Thot, o Ali, don me qenë në pozit të Harunit si kur që ka qenë për Musën alayhi salatu wassalam, illa anëhu la në bije badi, mirë po veç se ta dish se nuk ka pas meje pejgamber. Aliu radiallahu anhu ka marë pjesë në të gjitha luftrat bashkë me pejgamberin sallallahu alayhi wassalam, në përjashtim të luftës të Bukit. Lufta e të Bukit kur ka qenë Aliu radiallahu anhu nuk ka qenë pjesë marrës, për arsye se Aliu radiallahu anhu ishte prej burrave besnik dhe të fort, e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam e la që tjetë kryetari i Medines, e la për gjets në Medine, me qenë se sahabët kishin marrë pjesë në këtë luft numër i madhë edhe ishin largë të Buku, kushe një paka shumë botën e gadishullit arabik, geografikisht është pak sa larg prej Medines, është 700 kilometra në verit Medines kjo qytet. Kështu që pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam Ali la në Medine, që tjetë përgjecës për banorët e Medines, kër e la në Medine, i tha ja Resul Allah, oj dërguar i Zotit,
po mlon shmu të fëmijët dhe të femrat, të gratë, atëherë pejgamberi i tha, o Ali, nuk ke qef me qenë, si kur që ishte Haruni zëvendësi i Musës, edhe pse mas meje, thët, nuk ka pejgamber alehi salatu e salam. Ishte Ali radiallahu anhu i daluam prej sahabëve, prej shokëve të ti, i daluar me hypjen e kuajve, plak, ishte kalorës i mirë, dhe ishte trim shumë i madhë. Edhe është Aliu prej 10 të sihariquarve, mysh dhe gjive të gjenetit. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i kishte tregua Alis duke qenë gjallë në dynja se ti je në gjenet, o Ali. Aliu radiallahu ta'ala anhu konsiderohet khalifja i Resulullahit nikosisht, pra shok i Resulullahit, dhëndri i Resulullahit, edhe khalifja është i katërti i Resulullahit, i katërti khalife i Resulullahit pas vdekjes Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam. Prandaj, si khalife i katërti i Resulullahit sallallahu aleyhi wasallam, kjo që ta dini të gjithë, kretë kush për në ndëgjoni dhe kush do të në shikoni për mes këti gjerimit që po bahat në mrendat e studios, ta dini se akidja e jonë, ehlusunët i velgjema, si pas dakortit të gjithë ulemave të ymetit Muhammed a.s. radha e sahabeve në vlerë dhe në autoritetin qëfar e kanë pas në islam edhe na që sot duhet me i ditë, maj miri nga sahabet e Resulullahit është Ebu Bekër, pastaj vjen Omer, pastaj vjen Othman, Ibn Affan, Osmani, na që i thëmë, pastaj vjen Aliu. Këte për e thamë me qëllim që mës të kujtojnë të tjeret se na nuk e duam Aliun radiallahu anhu. Kush nuk e don Alin, nuk e don Resulullahin sallallahu alaihi wasallam. E për këto gjëra, pak më avonë do t'i radhisim, insha Allahu ta'ala. Aliu ashtë prej i biri Abdul Ebi Talibit, pra nipi i Abdul Muttalibit, ashtë prej Kurejshive, Kurejshit Mekkas, edhe ashtë prej fisit Resulullahit, nëse në djali agjes Resulullahit, prej fisit më të mirë Kurejshit, fisit Beni Hashim, radiallahu ta'ala anhu. Aliu radiallahu anhu, të shikojmë në biografin e ti qëfar trupi ka pas. Tregohet për te, se ka qenë esmerulleun, në gjyren e ka pas të na thojmë popullor që në vendin ton të reshkt e smersh, pak të zeshkët. Këthiv shërë u lahja, ka qenë shumë me mjekër të madhe, mjekërën shumë të madhe e ka pas. Edhe ka qenë burë rëmbullak, na i thëjmë vendin janë, o robatum minë rrijalë, burë rëmbullak, nuk ka qenë shumë inaltë. Ka qenë pak prej matë ultve në trup, matë shkurtve. Husnul vejhi shumë bukurosh ka qenë. Edhe i kanë thonë Alis Ebul Hasen, baba i Hasanit, sepse djali i parë i ti ishte Hasani, Imam Hasani, edhe i dyti Imam Huseini, dy nipat e Resulullahit, pra bit e Fatimës radiallahu anhum gjemian. Por edhe i kanë thonë Alis Ebu Turab, Ebu Turab. Kështu është pseudonim të arabt, Ebu Fulan, baba i filanit. E pse Ebu Turab? Turab i thuhet dheut. Baba i dheut? Pse i kanë thonë baba i dheut? Këtë emën ja dha Resulullahi sallallahu alaihi sallam. Një ditë, e kështë pejgamberi alaihi salatu wasalam ka pas dhëndër, tashmë e dim, sepse Aliu burri Fatimës. E një ditë Aliu është nervozuar me Fatimën, me gruën e vet, edhe e kishte i dhënuar Fatimën. Edhe del prej shtëpie, e ka i dhënuar zakonisht burri kur të hidhrohet me gruën, me pas mundësi nuk rrish aty, rrish pak më larg dikun. E del Aliu prej shtëpisë, se gruaja gratë nuk dalin prej shtëpisë, atëherë skandal se sot po dalin prej shtëpisë nëse ka po të rrit. Mirë, po atëherë normal gruaja ka nejt në shtëpi, se imani është me nejt në shtëpi. E Aliu del prej shtëpisë sepse është i dhënuar, ka hidhruar Fatimën edhe del prej shtëpisë. Dele mbështetet me një mur afër xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur pejgamberi duke ardhur e sheh Alin mbështetën për muri, e murët kanë qenë normal, mure me qërpiq, me dhe.
E shë pejgamberi, thëtë, shë ke dalë këtu ali? Tha, ja, Resulullah, jemi dhënu pak me Fatimën, me gruën. Edhe tha, eja këtu, kur shkojnë nga të pejgamberit, e pas e shpinën që kam shtetur në shpinë, në murë, i është bo me dhej. E tash mas jo bo me dhej, i tha, e buturab, u babaj dhejut. Edhe tha, ullu, ullu, ali në gjami. Ullu, ullu, e pejgamberi jafshin të shpinën, e Alis radiallahu ta'ala anhu dhe unë ja hiqke prej shpines edhe i thejke ullu ullu o Ebu Turab. Për këtë sebep, apo për këtë shkak i kanë thonë Alis radiallahu ta'ala anhu e Ebu Turab. Turab është fjala dhe, këtu të na kemi ndëgjue në Prizren, unë kam ndëgjue, që edhe në gjesin emën Turab. Turab në gjesin prej këtuhit, këto kanë marë tarikat gjitë, dhe më thënë, dërvisht në këtë drejtime kanë marë. Nga se dërvisht, apo tarikat gjitë, më ndojnë që ata e duan Alin ma shumë se ne. Pa me dije, dhe më thënë prej ignorancës, pi mës dijes kështu kuptojnë edhe kujtojnë që ata pe e dojnë ma shumë. Unë pak pare të regova se Aliu ka pas mjekrën të ma dhe shumë. E ka kapluë gjoksin mjekrë Alis radiallahu anhu. E dërvisht ta kanë mjekrë, këtu të asnjë s'ka mjekrë. Musteqet ilshejnë, ato që ka pejgamberi ka thonë shkurtoni, ata ilshejnë të kundërtën ma Alijin radiallahu anhu. Aliju ka falë 5 vaktin në gjami, dërvisht apo idhëtarët e Alis asë një vakt nuk shkojnë në gjami. Vetëm në thojnë e dunë, Aliju a ka pi alkohol, asë një herë zotin e rujtë. Tarikat gjitë dërvisht a pinë, po pinë kretë alkoholin. Kështu që me pas një konsiderat, kush është Alija radiallahu ta'ala anhu. Alij radiallahu anhu. Që ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhu sallam, anë amin huve hua minni, unë jam i ti, ajo imi. O, Zot, kush e donë Alin, me donë mua, kush me urren Alin, me urren mua, kush e injoron Alin, me injoron mua. Kështu ka thonë pejgamberi aleyhu sallatu vesselam për Alin, radiallahu ta'ala anhu. Aliu radiallahu anhu, prej trimave të mdhenj ka qenë, nuk është fiksu prej askujt. Në luftën e Hajberit, është një luftë e Hajberit, kalaja e Hajberit, këtu turë që në Prizren, i thejnë Hajber kalesi, në biografin islame, nuk urzon të kalaja letë, jahudit ishin mrenda, pejgamberi i kishtë rëthakua, Hajberi është një vend prej Medinës në drejtim të Bukit, në drejtim të Jordanis, 140 km. Hajber, unë kam shkua, kam vizitua atë vend, Hajberin, të Bukin, kam shkua për 15 viteve i kam bo vizit ato vende, edhe pëse s'janë për mu vizitua, mirë për përmen joftë për safërmi historinë islame i kam bo vizit. Në kalane Hajberit, nuk përzohët një ditë, një jove, dyje, s'po bjerë ushtria bëni jahudive të Hajberit, një ditë prej ditëve pejgamberin një mramje, po thëtë, nesër dhe t'ja japim flamurin e utheqjes e luftës, një prej njerëzve që e donë pejgamberi dhe e donë Allahu, dhe e donë pejgamberin dhe e donë Allahun. Sahabët, shokët, luftetarët, mujahidinët në mbramje do të pushojnë nesër në mëngjes do të hynë në front. Bëjnë bisedë në mes veti kujt do t'ja jep pejgamberi flamurin e udhëheqjes në këtë luftë, sepse sicili kishte qef me qenë ai. Për veti, sicili kishte qef, unë ta kam udhëheqjen. Kanë bërë gara sahabët në front kundër dushmanit. Kanë bërë gara kush po hyn në front kundër dushmanit. U quen në mëngjes, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tash po e bjerë urdhnin, u mlodhën sahabët të gjithë se cili po pret kuj dhe të thëtë marrë të i flamurin e udhëheqjes. Në frant, pejgamberi pyeti, ku është Aliu? Sahabët u habitën, thënë ja Resulallah, Aliu sot është pa qef, është i sëmur. Qëfar ka, thëtë ankohet prej dy syve, i djegin sytë. Masilni shkuën e prunë Alin radiallahun. Pejgamberi sallallahu aleyhu sallem me pështimën e vetë. Dëgojës Resulullahit sallallahu aleyhu sallem. Shikoni që farë mëgjize. Prej pështimës vetë, dy syve të pejgamberi të Alis, ja qiti pështimën, ja limoj pejgamberi dhe boni dua, ju largu smuja, u shërua Aliun për në vendë.
me duan e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, si mas të kishte qenë kur ismund. E mori flamurin edhe filluan në luft. Ndëgjoni çka po thënë shokët e pejgamberit. Prej transmetimeve më të shëndosha. Ka lloj lloj transmetime, po ky më i shëndoshi po ju tregoj. E kanë nxjerr derën e kalas. Të cilën e ka majt vetë me dorë, që është mbrojt në luft. Derën e kanë nxjerr. Shikoni sa i fort ka qenë. Thënë shokët e pejgamberit, masi e nalë që u hapë u shpartalue kalaja e morën muslimant, thot ta derë të vetë me nëzi e kemi bartë. E qka ka bua liu, e kanë nxjerr qatë derën, e ka vunë shpinë të vetën një transmitim tjetër, o bo vetë si ur, edhe kanë hypë se habët mbi atë derë, e mbi murin e kalas, kanë hi mrenda në kala. Aliu radiallahu anhu. Allah i në bënë vëtë bashkë me tonë gjenet, insha Allahu ta'ala. Ka qenë në këtë luft, shumë të rimni e madhe, mu thuje Khajberi, edhe larkë prej Medines, edhe kushtet e doptë. Kurse është interesant, në luftën e Khandekut, është një lufta e Khandekut, që është zhvillua afër Medines, ka qenë një prej mushrikve të Mekkës i njoftur, Amr ibn Wud, ka ardhë me kalin e ti të ushtruar, edhe e ka kalue Khandekun. Edhe ka qenë prej kalorësve shumë të fort të Arabëve të Mekkës. Ka kërkua prej muslimanve. Hajde dilni ju. Delni kush do më ndalë. Apo pretendoni për ju thëtë, mushriku, pagani, prej Mekkës, muslimanve. Apo thoni ju që kush del këtu tash edhe mbytët është në gjenet. Hajde ku e kini ju gjenetin e juj. Hajde delni. Kush do me dalë? Unë e ju erdha. As për ndilni një prej juve? Doli Aliu radiallahu anhu. Ma të fortit prej tyni. I doli Aliu radiallahu anhu. Qka për i thot a i pagani i Mekkës? O djali vllaut. Sëpsa i Mekkës, kuj i Mekkës. Dvetin po e konsideren. O djali vllaut. Sikur na që them shqiptarët, se kiti vla, për i thosh, o vla uim. A i për i thot, o djali vlaut. Qite dikend prej a gjalarve tu këtu, mi gjalarve tu qite. Se je djali i ri e pëmdhimesh me të derdhë gjakun tënd. Aliu radiallahu ta'ala anhu, tha, ty pët dhimëm unë me ma derdhë gjakun timë. Po ti mu së pëmdhimësh o mushrik unë me ta derdhë gjakun tëndë. U hidhrua mushriku, kërcej në vend me shpatën e ti si të ishte flak e zjartë, edhe ju drejtua Aliut me shpatën e ti, edhe filloj mes Aliut dhe ti, ira Aliut njëherë, Aliu e mbrojti shpatën e ti, e kur ira Aliu në vend, e goditi kokën e ti, në krye, në kokë, e goditi, me një tra e qiti për toke. Dëgjoj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam sahabët të këbirin e dëgjuan, kur ranë tokë mushriki i Mekkës, sahabët u dëgjuan me fjallën të këbir, Allahu Ekber, dëgjoj e diti se është Aliu aj e cili e shkatroj atë pagan në luftën e Khandekut. Kështu ka qenë Aliu prej trimave të mëdhenj. Prandaj pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam për këtë luftën e Khajberit që fola, atë natën që doshin me hi nesër edhe ishte vështirë të thejnë kalan e Khajberit, tha, lau të janë në hadhi rraje regjula njeftahu Allahu ala jadehi, kom një adhon këtë flamurin e utheqjes një njerit që edon Allahu dhe pejgamberi, edhe edon Allahun dhe pejgamberin e ti.
Prandaj kjo ishte një rast shumë i çuditshëm prej Alis radiallahu anhu. Kur i hitha Aliut, hin Ali tash në front në Khajber, për me thye kalan. Që ta dini të gjithë, ndëgjone qëfar fjalë pe i gamberi jo një ka folë. Le të dëgjojnë kretë kush, edhe kush nuk e donë këtë Alin, radiallahu anhu. A kemi në borgjë me darë, se ahlusun në vëllë gjemaa, na që jemi ahlusun në, i meti i sunetit pe i gamberit dhe unik gjemaat, bashk, ne kemi borç akile me dasht çdo sahabi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pe i thot, o Ali, enfidh ala rislik, që urdhnin vend me kujdes. Kur zbresisht në front, në mesin e tyne, ud'uhum ila islam, thirri në islam, thoju, banë në musliman. Kjo nën kupton që nuk ka qenë qëllimi hinë banë në gjakderdhje këtu. Wa akhbirhum bima yajibu alehim min haqqillahi fi. Edhe të regoju jahudive, haku i Allahut në adhurim qëfar është. Fe vallahi o Ali, vallahi po betohot Resulullahi para ti, le jehdijenne, le janë jehdi Allahu bike regjulen wahiden, ti me qenë shkaktar një, me ardhë në din në islam, khajrun leke min anjekune leke humurën naam, ma mirë është për ty se të kesh një shpati apo një zabel të madh me bakti, me deve, me kafsh të vogla botë mëdha. Kjo ishte një shkurtes për Alin, na që po flasim për biografin e ti, e aja është Emirul Mu'minin. Emirul Mu'minin udhëheqësi i besimtarve radiallahu ta'ala anhu. Një dit, Alin po e pyytit. Se Alia u ka dhonë shumë këshilla. Mu më kujtohet, kur kam qenë nxënës, dhe më thanë, kur kam mësu para 37-8 viteve, në një biografi të sahabeve më kujtohet, edhe tekstualisht të hoxha pa të mësue, një transmitim kësisoj. E kanë pyyt Alin, sepse se cilin sahabi, pas kanë pyetë çka ki më shumë qeft në dunja, dëshira jote më e madhe në dunja. Thot Aliu radiallahu anhu, hubbibe i leje fit dunja thelas, në dunja tri gjera mu kanë dashur, mu kanë dashuruar. E para, asau mu fis saif, më agjerua në verë, agjerim në verë, e patëm këtë vit në verë. Po ju thëmë këtë fjalë, kretë kush të më dëgjoni, të regonju tarikat zive, dërvizve, që nuk po agjerojnë Ramazanin. Alia radiallahu anhu, ju apo thoni jemi iftar të Aliut. Në Alin e duam, edhe na e duam Aliun. Pa i që e du Aliun, punon si kur Aliu, radiallahu anhu. A i po thët, hubbe i be i leje fit dunja të ladhë, tri gjona mu kanë dëshuruar mundu një. Sëu mu fis sajf, ma agjeruan verë, kur është manzit, qëfar agjerimi është në Medine, në Mekë, në Tebuk, qëfar të nëzeti, qëfar temperaturë, qëfar të na. Nuk krahasohet. E dyta, o dharbu bi sejf, luft kundër dushmanit. Dhe e treta, o ikramu dajf edhe me bon ikram, me respektua misafirin. Këto kanë qenë prej vetit, virtyteve të Aliut radiallahu ta'ala anhu. Aliu ka qenë prej ulemave dhe nikosisht. Prej ulemave të sahabve. Prej Aliut kanë marë si alim, si djetar, edhe sahabët më të mëdhenj saj që kanë qenë. Ka qenë Omer ibn al-Khattabi, radiallahu anhu, khalife, khalife ka qenë, ka marë mësim si këshiltar prej Alis, radiallahu anhu. Prandaj, prej fjalëve të Alis, thot, khamsun khuduhun në anni, pens gjëra merni prej meje, po thot Aliu. E para, la jërgju abdun illa rabbe. Robi më stilu të tasku i tjetër vetëm, Allahu të gjëllëshanu. Pra më zgabojët që këtë në tyrë bëhen vërë. Këto ndë gjoni mirë. Alia për thët, la jërgju abdun illa rabbe. E dyta,
Ola je khaf illa dhamba. Mos ti tutet kuj veç gjunahit vet le ti tutet. E treta, ola je stahji jahilun an yesel amma la ya'lam. Jahili ignoranti mos turprohet aton çka se din me pyet, me të pyete. Tre. Ola je stahji alimun idha suila amma la ya'lam an yakula Allahu alam. Edhe mos ti vjen turp një dietarit që një gjë që nuk e din, me thonë se unë nuk e di, Allahu veç e din. Së turp, se dish, nuk e dish. O sabru minel iman bimen zilet i rrasi minel gjesed. Edhe sabri, ka thonë e pens të kjo, është në pozitën e imanit, si kur trupi me kokën. Mërtet në falin, si kur koka me trupin. Sabri është si koka në trup. Men vëla imanun, li men la sabra leh. Ai që s'ka sabër, s'ka iman. Pra sabri është sikur koka në trup. Ai që s'ka kokë, a ka trup? Këto prej fjalëve Aliut. I kanë thonë, vakil, ja emir el mu'minin, si flenet dunja, me trego dunjan ti për dunjan, që ka thush, ne i cilëso, ne e për një cilësi për dunjan. Ka thonë, ma asifu lekum mindarin, çka t'ju jap sifate cilësi për një shtëpi, për këtë dynja? Kush është fukara në ta, mërzitet. E ka gabim. Pse ka medal pisaj. O më një stagna fi hafetin, futin. A i kushon pasunik në ta, bon pund prapa me pasunit e tia. O më në sahha fi ha emin. A i që jështë ishë nështë në ta, kujton që këtë dynja jështë në duhet me konë sështë. Emin, kujton sa e siguruar. Jo, si e siguruar. Vështë Allahu sigurosh. Halaluha el hisab, halali kësaj dynjas që pe hani, është logari për Allahu të gjellë gjellalu. Vë haramuha el aqab, harami i saj kushe përdor në ta, azab të Allahu të gjellë gjellalu. Kjo është prej fjalve të Alis radiallahu anhu. Prej Alis, ka dhe shumë gjëna interesante. Po thot vet, bo i the Resulullahi sallallahu alaihi wasallam jom li thnejn. Pejgamberi u bo pejgamber ditën e hane. U aslem aliju në thulatha, a ju bo musliman të martën, një ditë mos i kartë profetnia, radiallahu anhu. A mu alia dhe që fartrimi, në luftën e Uhudit, 16 trame në trupi ka pasu. Kush i merë këto trame në trup, a i që është mërënda në front, a i që rrinë largë e jasë një trame se fiton. E Aliu në luftën e Uhudit 16 herë o ka një plaguar. Aliu radiallahu anhu ka transmitue, ka për cjell 586 hadithe prej pejgamberit. 586 fjalë të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam i ka përcjell prej pejgamberit, si kur që i kanë dëgjua. Zatën, nëse nuk janë fjalet e sahabve, si kur që i kanë dëgju pejgamberin, atëhera të fjalë nuk mirën për asyshi. Andaj ka thonë pejgamberi, dua për Alin, ka thonë, Allahume vali men vala, o Zot, afro ata që e afron Alin, o adi men ada, largo dhe armiqso aton që armiqson Alin. Aliun minni wa ana min Ali. Un jam prej Alis, Aliun o prej meje. Inna Allahe emarini, Allahum ka urdhru, pëthët. Inna Allahe emarini, bi hubbi arba, Allahum ka urdhru, mi dashur katër persona. Allahum ka urdhru, pëthët pejgamberi, mi dashur katër persona. Edhe më ka të regua se Allahu i don. Edhe ka të regu emnat aty në Allahu që i don. Një, Aliu. 2. Mikdadi, 3. Ebu Dherri, edhe 4. Selman el Farisi, radiallahu anhum gjemian. E një ditë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, kur ka artë Medine, pedin ju hijret që u bon shprëngullja prej Mekës të Medine, pejgamberi e boni një pun të madhe, po zatën cilën punë ka bot vogël aleyhi salatu wassalam, i vlazroj popullin e Mekës me të Medines, muhajgjirint me ansarët, ti me këton vla, ti me këton vla, ti me këton vla, ti me këton, ti me këta, e Aliu nuk ishte aty prezent, kur i vlaznoj. Kur e pa që u vlaznuan kretën e mëzvetis, ngelja ta,
i rrjedhën lotët nga ftyra edhe i tha ja Resulallah, i vlezrove dy palët mu më kelon pa vla, mu më kelon pa vla. Tha o Ali, a je i knaqër me konë, vla jem në dynjo dhe vla jem në ahiret? Tha po ja Resulallah. Edhe u bo Aliu radiallahu anhu, vlau i Resulullahit në dynja dhe vlau i Resulullahit në ahiret radiallahu anhum gjemian. Kjo një biografi për Alin radiallahu ta'ala anhu. Për çka është më rëndësi plus? Aliu dhe si khalife dhe ka vdek shahid radiallahu ta'ala anhu. Kale Ibn Kathir, thët Ibn Kathiri, historiani dinit islam, ولقد اخبر النبي صلى الله عليه وسلم عليا بقتله پیغمبري ka tregua Alis te ty kan mtmit shiko njeriu n kohën ton sot mi thon ty kan mtmit sa shqetësohet sa jemi na sabër sa bëjm sabër sa jemi të fort sa kemi burni me të bëni kërcënim më i vogël kuku për ty Allahu xhallashanu u na rujt e pejgamberi ka thon Alis ty kanë me të mytë. Edhe ashtu qysh ka të regua pejgamberi që ashtu ka ndodhë. Të regon Ammar ibn Jasir, radiallahu anhu, Ammar ibn Jasir, ky shahidi i muslimanve në kohën e pejgamberit, e në Nëbi sallallahu alaihi wasallam, kalë. Ka të regu, pëthot, ela u hadithu kuma bi eshkan nës, atë ju të regoj për dy njerëzit matë këqi, njëri keq, ku i thëhët? Në askujsu një thëjmë ashtu njëri keq, ku njëri keq, aj. Allah i narujtë se zdihet nesër, mas nesër, banë të ube, istikfar, pëndohet. Allahu e udhëzon. Qushka qenë Ebu Sufjani, radiallahu anhu, Ebu Sufjani, për të cilin kemi folë para dy jave. Ebu Sufjani, flamurin e kufrit ndorë, pe i gamberi vajzën e ti e ka bo grua. Pastaj, kur kanë dëgju Ebu Sufjani, a i vetë është kundërshtari pejgamberit, që vajzën ja ka martua Resulullahi po folë mirë për pejgamberin, a i në luftë frantë kundër pejgamberit. Kjo ka qenë ajo javë se para dy javë që kemi folë politika e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam në martesën e ti me shumë gra. E tash, që për i thëtë, a i dini kush janë njerëzit matë këqi? Kull në ja Resulullah në trego, ka thonë, maj keqi njeri në dynja është Uhajmir Thebud, Uhajmiri, i kombit Thebud, aj që ka bo dhe ka thuj ligjin e Allahut, devën e Hazreti Salihit që ka shku e ka mytë. Allahu Gjelle Gjelalu për to ka thonë, na katullah, devja Allahut subhanahu wa ta'ala, të cilën e kanë lyp kombit Thebud, ka dalë prej shkombit kjo deve. Dhe Allahu i ka ordnu, la të dheru habisu, më zgaboni me e damtue. Ai që e ka damtue, zaten, masi që kanë pi alkohol, masi që e kanë pi mirë këtë njeri, e kanë bon që shtojmë na populata jonë, që shtojmë o bon dras, e kanë trimrua me alkohol, ka shkua i hajmiri, e hajmir, ka shkua dhe e ka mytë devën. Kjo është njeri ju maj keqë në dynja dhe në ahiret. Edhe i dyti, cili është më i keqi, ka thënë është më i keqi, o Ali, ai që ka më ta prej kokën tënde. Shiko, më i miri, më i keqi, i hajmir, Thamud, edhe më i keqi, ai që ka më ta prej kokën tënde, o Ali. Gjallë për i tregon, Resulullahi për i tregon, dhandrit, burrit Fatimës, ka me ta prej kokën ty, e që kjo mjekre a barë dhe jotja, ka me të bon, na thejmë popullor që e lagur loq nga gjaku i kokës. Edhe kështu ndodhi. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahman i bën Melgjem, Abdurrahman i bën Melgjem, është katili apo vrasësi i Aliut radiallahu ta'ala anhu. Kanë qenë këta tre shokë në Mekë, jenë kontraktuar me zveti, në dakord kanë ardhë, në dakord, që ti me mytë Ali, ti me mytë Muavin, si cili kanë një kanë shku, kanë marë kontrat,
nbon me zveti në kontraktin në Besatu, e Abdurrahman ibn Meljemi ka marë për sipër me mbyt Alin radiallahu ta'ala anhu. Shëki el kharigji, kjo kharigji ka thëndëm, kharigji dhe më thonë ai që del prej i taatit të emirit apo të halifës vetë, të thërësit vetë, Abdurrahman ibn Muljam, në vitin 40 të hijretit. Edhe thuhet se ka qenë në natën e 17 të Ramazanit, radiallahu ta'ala anhu. E këtu një bisedë të shkurtër, edhe po e përfundojmë me këto fjalë. Allahu në Kur'an po thotë në suretun Nisa, ajeti 93. O man jaktul mu'minen mutaamidan fe jazauhu jahannam. Ai që e mbyt një besimtar me qëllim, si kur Abdurrahman ibn Meljemi, është gjithmonë në gjehnem. Khaliden fiha, për gjithmonë. Wa ghadib Allahu alehi, edhe Allahu është i hidhruar ndaj tij. Wa la'anahu, edhe e mallkon. Wa a'adda lahu adhaban adhima, edhe për ton ka përgatitur dënim të rëndë. Mane në mend, suretun Nisa, ajeti 93. Prandaj këtu, kale l'imam dhehebiju, rahimullah, këni di djetarë, thot, vënë vëbnu mulgjemin ndër rëvafit, është kalë khalq fil akhira. Të rafidat, të shijat, të rafidit, rafidit janë grupe shijave sot që janë në Iran, në Irake, në ato pjesë, të cilët e ignorojnë Ebu Bekri, Numeri, në Othmanin, radiallahu, aty në ju thot, rafida, rafida të më thonë refuzus, ignorus të sahabëve, po thot, ata e besojnë se Aliu është më i keqi njeri në ahiret. Kurse na ahlus sunne vel gjemaa, na, hoxhëllarët, na që për ju folim juve, shqiptarve, e inshallah në, po në ndëgjoni, dhe inshallah po kini dobi prej neve, na akidja, besimi jonë është ky. Huva inde na të ahlus sunne, na kush është, mi ma nërgju lehun nar, na edhim se ka me konë zjarë në gjehenemit, se Allahu ka të reguën në Kur'an që aja është në zjarë në gjehenemit. Mirë po na, sunë thojmë Allah i sunë ja falen, se Allahu mundët mja falë, Allah i na ka ndorë të gjithve. Unë në gjohu i zuan në Allah, jë të gjohu e zanhu. Ditën e gjykimit, as ka mundësi Allahu me ja boni kompenzim dynjon dhe në ahiret për ta, aty në ndorë të zotit është. Kjo akidja jonë. Lake ma e kulë lë khavarij, se kurse khavarijet edhe rafi ditë thëjnë, ai që e bën këtë punë, ai është i pa falshëm. Ja, na thonë për të gjithë që kanë bërë këto punë të këqija vrasjen, Allahu ka premtuar se do të jenë në xhehenem, të mallkuar. Allah i dhruar ndar tyne, mirë po besimi jon i pastër është, Allahu i ka ndorë këto punë e nuk i ka dëshira e jon. Ai e din tani, ai u fal, ai u kompenzon me çka ju kompenzon, ajo ndorë të Allahut subhanahu wa taala. Por ndryshe, ai që e ka myt Ammarin, Ammar ibn Yasirin, ai që e ka myt Kharija, ai që e ka myt Imam Husseinin, ai që e ka myt Said ibn Jubairin, ai që e ka myt Abdullah ibn Zubairin, ai që e ka myt Talhan, ai që e ka myt Said ibn Jubairin, për të gjithë, kullu haula nebra minhum, na larg tyne, s'kem punë me ta. Nuk gjithuhum, ju rejmë për hatër të Allahut, ju rejmë, ju një rejmë se kanë qenë kriminel. Ua nuk illu umurahum ila Allah, kurse punën e ty në është ndorë të Zotit. Allahu që ka do në bëndë ditën e akiretit, nuk është ajo ndorën tonë. E lusim Allahun Gjelle Gjelaluhu, që ta kuptojmë dinin tonë mirë, edhe për u thamë të gjithve që në ndëgjuhet për këtë gjysë ore, Allahi na mund soft me kenë bashkë me Alin, radiallahu ta'ala anhu në gjennetë. Pejgamberi Gjibrili e ka pyet, kush janë familja jote, o Resulullah, e ka marë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ali një, Fatima në dy, Hasanin tre, Huseinin katër, dy një patë e ti, edhe ka thonë, ja Allah, këta janë, Allahume, këta janë, familja ime e ngusht e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, Allahi në bëvët bashkë, me Resulullahin gjennet, me Ali në gjennet, me djemë të Alis, Hasanin dhe Huseinin të cilët janë, dy zëtrit e të rini se gjenetit radiallahu anhu, Allah i nabonft si kur Alia radiallahu anhu trima, burat mirë, të devotëshëm,
edhe na bën sikur Alia të gjithë njerëve me mjekra, sikur që ka qenë ai mjekër madh. E na mjekrat e shkurta, Allahu xhalla xhelalu na bën bashkë me ta, Allahu na i fal të gabimet tona. E, si biografi të shkurtuar këtë, se për to ka shka mu fol, i tër libri është për Alin radiallahu ta'ala anhu, ka shka mu fol, mirë për na po mjaftojmë me juve për kaq, sa të njohvim me një prej shokve të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam dhe dhëndurve të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam dhe djali i migjes Resulullahit sallallahu alaihi wasallam dhe një prej myshdëgjive të gjennetit radiallahu ta'ala anhu, e për fund ju tham të gjithve, selamu alaikum vë rahmetullahi vë barakatuh.